Okej, se kjo ke krejt e pa planifikume. Sot më mëngjes, më kujtu që në vitin 92, fëmijët e lagjës sime, realisht, kushërit e mi kishin shkuar në Gjermani. Edhe unë isha mësu që krejt lojën me e ba me kushërit në lagjën teme në Ortakoll. Edhe ka qenë një videokasete Labjas ku Sinani i këndonte bashkë me Sabrin, edhe pse po e lini nënën, edhe një varg këngësh, një varg kolazh. Edhe e mbaj mend që aso kohe këtë depresionin e largimit fëmijëve nga lagja pa ta kalu të e ngu Sinanin. Po flas për vitin 92, pastaj diku ka fundi 92-ës, erdh sateliti i parë, sahani i parë, kalum prej kasetave, edhe baba jem vendosi që satelitin mos me qitë në kulm si kojshit, po me qitë në tokë, me ba një bazament. Edhe erë një djali i kojshive tha: "Arben, a jeni të qelë televizora?" Kujna ja ka shku menja që një 20 vjet, 28 vjet mas, unë qeli televizor për një me. Edhe Sinan Vllasaliu feston sonte me neve. Gëzuar. A besoni apo jo, kjo është hera e parë që po e dëgjoj për Arbenit. Që se një 18 saat jena bashkë në ditë, s'pa pas ke tregu këta asnjëherë. Sonte për herë parë për premierë koka. Çudi. Masi që e ka një edhe Fidani për herë të parë, para menajni sa sene sonte kam ju tregu. Ah!